Bletët. Bletët e mjaltit si shuan ndryshe, polinizojnë rreth 3/4 e bimëve në rruzullin toksor. Nëse bletët nuk do të ekzistonin, atëherë edhe bimët, frutat, perimet që ne konsumojmë çdo ditë nuk do të ekzistonin. Një koloni normale bletësh do të mbledhi dhe konsumoi gjatë një viti rreth 50 kg mjalt. Po ta mendosh, është një punë kolosale. Mjalti bëhet nga nektari që mblidhet nëpër lule. Në një ditë, një bletë mund të vizitojë deri në 7000 lule të ndryshme dhe të mbledhi 0.5 gram nektar. Për të prodhuar 1 kg mjalt, bletët duhet të vizitojnë rreth 4 milion lule. Për 50 kg mjalt, ato duhet të vizitojnë 200 milion lule të ndryshme. Kur bleta mbush barkun me nektar, pesha e nektarit mund të jetë sa vetë pesha totale e bletës. I bie që ne të punojmë çdo ditë gjatë gjithë ditës me rreth 70 kg në korrisë, sa peshë, sa vetë pesha jonë trupore, që në fakt është të pamundur. Kur bleta ndjen aromën që një lule ka nektar, zhyt në të gjuhën e gjatë dhe do të thithi me një herë nektarin. Më pas, ajo do të depozitoj nektarin e njëri nga stomakjet e saj, njëri stomak shërben si depozit dhe tjetri për të konsumuar vetë ajo. Gjatë rrugës së kthimit, enzima tretëse kanë filluar tashmë punën për të kthyer nektarin në mjalt. Sa po ajo kthehet në kosheri, ajo duhet të kalojë nektarin nga në bletët që punojnë në kosheri. Ato duhet të kalojë nektarin nga njëra bletë tjetra disa herë për të shtuar enzimat dhe për të kthyer sheqerin e nektarit në monosakaride të thjeshta si fruktosa dhe glukoza. Në këtë pjesë bletët do të tundin gjatë gjithë kohës krahët e tyre për të krijuar rrymari dhe për të larguar lagështirën nga mjalti derisa ta çojnë atë në 20%. Nëse qeliza është mbushur plot, ato e vulosin atë me dyll, që tregon fundin e procesit të bërjes së mjaltit. Mjalti ka shumë pak ujë dhe një ujë në të dhe një pH acid. Kjo bën atë të jetojë shumë gjatë sepse ai është një ambient i padëshiruar për bakteret apo viruset. Mjalti mund të rrojë me mijëra vjet i paprishur. Për 0.5 kg mjalt do të duhen 10.000 bletë që të mblidhin nektar dhe të fluturojnë rreth 120.000 km, që është afërsisht sa 3 herë rreth botës. Kjo kërkon një punë kolosale në grup. Bletët nuk flasin, por ato komunikojnë me gjuhën e trupit dhe feromonet e mbretëreshës. Bletët e fushës vallëzojnë për të treguar bletëve të tjera ku të gjenë ushqimin. Një rrotullim i vetëm do të thotë që ushqimi është shumë afër kosherës, deri në 150 metër larg. Nëse është më larg, hyn në fuqi Wingle Dance, si që shuhet në anglisht, dhe ka zbuluar Carl von Frisk, dhe është padyshim një nga komunikimet më të bukura në natyrë. Në fillim bleta ecën në vitë drejt duke tundur trupin e saj dhe tundur krahat, përpara se të përsërisi si një figurë e numrit 8. Çfarë doli këndi që bleta ecën kur kërcen, i thot bletëve të tjera si në cilin drejtim duhet të shkojë. Nëse është drejtim linjës së kornizave, atëherë ushqimi është në drejtim të diellit. Nëse kërcimi është i drejtuar majtas ose djathtas, bletët e tjera do të fluturojnë në atë këndë duke ju referuar diellit. Sa më gjatë kërcimi, aq më larg është ushqimi. Sa më mirë ushqimi, aq më shumë tundet bleta gjatë kërcimit. Ato në fakt mund ta shohin diellin, nuk mund ta shohin diellin, por mund ta ndjejnë shumë mirë atë se ku është, duke lëvizur polarizimin e dritës ultraviolet. Një bletë e vetme është një krijesë e thjeshtë, por së bashku ato krijojnë një shoqëri të lartë komplekse, të cilën ne shumë pak e kemi zbuluar. Është e mrekullueshme se si një bletë le kosherën dhe fluturon për kilometra për të gjetur ushqimin. Një bletë mund të fluturojë deri në 12 km larg për të gjetur ushqim. Por cila është arma e tyre sekrete? Arma e tyre sekrete është shikimi. Bletët kanë sy fantastik. Si në njerëzit, ato shohin disa ngjyra, por ndryshe nga njerëzit, ato mund të shohin dritën e padukshme ultraviolet. Drita ultraviolet ndodhet pas spektrit të dritës lejla. Drita ultraviolet prodhohet nga dielli që ne nuk e shohim, por na ndjek në plazh nëse ekspozohemi shumë gjatë në diell. Drita ultraviolet është çelës kryesore në procesin e polinizimit. Lulet dhe bletët kanë si ju sekrete dritën ultraviolet. Lulet krijojnë forma ultraviolet për të tërhequr bletët. Ne mund të shohim një lule të verdhë, por bletët do të shohin në dritën ultraviolet një figurë tjetër. Ato mund të shohin dritën ultraviolet për shkak të syve të mëdhenj, por edhe për shkak të tre syve të vegjël që kanë në pjesën e sipërme të kokës. Ato kanë shikimin më të shpejt në mbretërinë e kafshëve
dhe të zgjidhni lule të veçanta për të mbledhur nektar. Këtu hyn në fuqi edhe aroma e nektarit që ato e ndjejnë me anë të antenave me një shpejtësi maramanse. Bletet me anë të dritës ultraviolet dhe diellit gjen rrugën e ktimit në koshere. Ato mund të fluturojnë edhe në ditë të vrenjtura, sepse drita ultraviolet depërton edhe në kohë të vrenjtur. Si që tham, drita ultraviolet është çelësi i polinizimit të luleve në mbar botën. Ju faleminderit për vëmendjen, miropafshim.